shumë i kufizuar, andaj edhe duhet ditur se çka po bën dhe ka po shkon. Pra, siç është ajo shpreha në Tiranë që thuhet, nga të bërit, nga të thënit në të bërit është një det i tërë. Prandaj duhet pasur shumë kujdes se si po vepron në politikën e jashtme. Kështu që besoj që asociacioni do të bëhet, të paktën statuti do të bëhet dhe ajo besoj që do të negociohet brenda marrëveshjes së planit franco-gjerman, që njohja mund të jetë me një fusnotë që pas një kohë të caktuar Serbia nuk ka ku të shkojë përveç njohjes. Pra e ka të obligueshme nga Shërbata dhe njohjen reciproke, por kjo mund të ndodhë në një fazë më të mëvonshme, sepse Serbia duhet detyrimisht të orientohet se nga cilat politika po shkojnë, ato perëndimore apo lindore të Rusisë. Kështu që në këtë moment Serbia është jashtëzakonisht shumë e kufizuar në veprime, prandaj edhe koha është optimale që të mirë vendime të mëdha. Sepse duke ditur që lufta ende po vazhdon në Ukrainë dhe perëndimi apo SBA dhe Evropa po dëshirojnë që në një farë mënyre ta mbyllin procesin e Ballkanit që para mbylljes së luftës Ukrainë-Rusi, që mos ketë paralele të çfarë do mënyre, të çfarë do forme. Është folur shumë në fakt për muajin mars si një deadline për një marrëveshje të mundshme mes së dyja palëve, por thelbi pyetjes në fakt ose thelbi çështjes është sa po zgjidhet konflikti mes së dyja palëve përmes kësaj mënyre mbi bazën e informacioneve që kemi. Nuk kemi një informacion të plotë dhe zyrtar.